ndërkohë që deputetja e qarkut të Vlorës, Ina Zhupa, e cilëson kuvendin e 11 vjetorit si një cikël përmbyllës televizjes së Sali Berishës. Çdo aktivitet tjetër, jo vetëm në datën 11, por çdo datë tjetër është i lirë brenda Partisë Demokratike. Çdo 2-3 ditë ka një foltore në qytete të ndryshme të Shqipërisë apo edhe në Tiranë her pas herë. Kjo është një gjë normale që mund të ndodhë edhe me datë 11, pra edhe me datë 11 mund të bëhet një foltore e madhe për mbyllëse ndoshta. Zhupa i më shumë faktit se në kryesinë e Partisë Demokratike, mbështetjesit e Berishës patën mundësi të shtojnë pika diskutimin e rendin e ditës në kuvendin që ka thirrur Lulzim Basha. Mund të shtonim edhe pikat të tjera të rendit të ditës nëse do të ishin propozuar, qoftë edhe nga pjestar të kryesis të cilët kanë propozuar datën 11. Sepse unë mendoj se çështja nuk është thjesht çështje datash, pra mund lidhen me datë 10, mund lidhen me datë 9. Çështja është institucionale, pra brenda institucioneve të partisë të merret një vendim për një kuvend kombëtar në mënyrë që ky të jetë legjitim, të jetë i njohur. Demokratët janë ndarë në dy grupime, ku mbështetësit e Berishës do të mblidhen në 11 vjetor, ndërsa ata të Bashës në 18 vjetor. Të dyja palët theksojnë se synojnë të bashkojnë partinë, ndonëse se cili synon të mbledh kuvendin e vetë.